Ukraina ka vijuar të godas me dron, krahinat ruse nuk u fy me të, ndërsa forcat toksore të saj janë përpjekur të thyen linjat mbrojtëse të forcave të Moskës, duke sinuar të deportojnë më shumë në territor rus në kuadër të sulmit më të madh që ka ndërmarrë ndaj atij territori që nga fillimi i luftës në shkurt të 2022-shit. Ushtarët e Ukrainës kaluan kufirin rus rreth një javë më parë në një operacion të papritur për të cilin presidenti Vladimir Putin tha se synonte të përmirësonte pozitat negociuese të Kievit para bisedimeve të mundshme, si dhe të ngadalësonte avancimin e forcave ruse në pjesën tjetër të vijës së frontit. Ministria ruse e mbrojtjes bëri me dije se njësitë e saj të mbrojtjes ajrore kanë shkatruar 12 dron mbi krahinën e Kurskit, një mbi krahinën e Belgorodit dhe një mbi Voronezh. Zyrtarët lokal në Kursk dhe Belgorod kanë dhënë paralajmërime për sulme raketore. Moska dhe Kievi ndërkohë kanë dhënë shifra të ndryshme për sa i përket sipërfaqes së territorit rus që është tashmë nën kontrollin e ukrainasve. Kievi pretendon për 1000 kilometra katror, ndërsa zyrtarët rus për gjysmën e kësaj sipërfaqeje. Blogerët rusë të luftës raportuan luftime intensive në Kursk, ndërsa forcat ukrainase po përpiqeshin të zgjeronin kontrollin e tyre pranë Lgovit, Bolshoi Soldatskoje dhe Koronevos, megjithëse thanë se Rusia po dislokonte ushtar dhe armatime të rënda dhe kishte zbrapsur disa nga sulmet ukrainase. Mbrëmjen e së anës, presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky u shpreh se çdo sulm justifikoj me faktin se Rusia duhet të detyrohej të jepte fund agresionit të saj, ndërsa shërbimi rus i inteligjencës së huaj u shpreh në një raport se Zelensky po ndërmerrte masa të çmendura që kërcënonin për shkazimin e konfliktit përtej Ukrainës. 24 roket.